Për shembull, çim njerëzit kur folësh për vlerën e sadakas, ai gjithna e di. Mirë po, si kush ka përshkruar Allahu dhe ai diu, "Wa yuhibbunaha hubban jamal." Njerëzit e vetë dunjën me dashuri, pasurinë me dashuri të madhe. Çto është? Njeri e don pasurinë. Ka qef me pas gjemin të këtë. Ka qef mi prejkë parët. Ka qef mi pa parët. Së mundës me thëmë kështë e jo. Mire po, kur i të regon shemë konkret, se si Allahu Dhu Gjelal ja këthen ati që jep sadaka qas e ma shumë, me shemë konkret të përditshme, dhe së ka si argumente fetare të shumë. Atër ti e ndihmon atë me qenë gabdimtar ndaj pasionit të ti për pasurit, ose ndaj kopratësisë të ti. Edhe normalisht njëri u pasaj në nxehet po shumë, edhe e bën atë vepër. Kur të avoj e njerë, lezeti që një për vepër së mirë, knaci që një për vepër së mirë, e shtenë atë me bodhe njerë. Edhe njerë. Edhe njerë dhe fillon e i bodhë shkëri. Edhe mësohet. Për kështë janë të kemi nevoj me i nëzit dhe simptarë me më të mirë. Të gjithë, edhe e qep 1 euro, edhe e qep 5 euro, edhe e qep 10 euro, edhe e qep 100, edhe e qep 500, edhe e qep 1000, edhe e qep 5000, 10000, 50000, 100000, 500000, 1 milion e kështu me ratë. Dikush ka opcion, a ka dikush jep 1 milion, ka? Ka milion e jam. Edhe për të Allah jep edhe ma shumë ati, mëse. E ti sjerë që tjepë Allah u ti. Shumë tjeshtë është këpu. Provoje, provoje e vërrejnë. Para dy javë, jo më shumë, para dy javë. Rast konkret. E shef një vëllat në Amerikë. Një lajmërim të hoxhës Muharremit në Xhamin e Isambeu, në përmes internetit. Lipej diçka për akdit Xhamis. Edhe ai e ka pa në hutbë që ka përmen, ka thirë telefon. Një vëlla të anë këto. Kishte lirë ditë që po i qërë në atë parë. Tamam, bisedojnë me njërës e si tërgohën parë. Mas 5 minutë ka thirë për sëri. Thotë, sa e më shejla telefon? Sa e më shejla telefon? Thotë, në fjellën këtë kompania ku punoj dhe më thanë, të kemi zgjedhë kontorin më të mirë të vitit, dhe të kemi ndonë një dhuratë që ka shpare. Dhe qatë sa i vendosë unë e me dhonë, mi këthejt, asë 5 minuta në shumë. Më një herëse kam shetë telefonin me këtë, ja ka dhonë Allahu Dhu Gjelal, atë pare edhe se vapin, edhe pare. Zemën dhët me në gjanon. Si janë ngushtesh ajo të zefrinën, mësele. Lënë e gjanë, jetonë edhe të rahatë, edhe i qetë, edhe i lumtur, edhe me respekt dhe dashuri të njerëzit vëllatë. Pra që kam, dhe të këtë flasim na me njerëzit të inkurajon, të nëzisim atë. Edhe normalisht se, ndryshon një njështu e ka përdojrë këtë metodë, për nga mërë sallallahu alaihi wasallam, duke kriju një atmosferë të përshtatshme, të kaqshme në mesin e besimtarëve.